Në dëgjesën për progres e raportin e Komisionit Europian, inspektori i përgjithshëm i deklarimit dhe kontrollit të pasurive, Shkëlqim Ganaj, sulmoi Këshillin e Lartë të Drejtësisë si institucionin më problematik në lidhje me ndëshkimin e gjyqtarëve që fshehin pasurinë. KLD madje refuzon të nënshkruaj edhe memorandumin e bashkëpunimit mes dy institucioneve, njoftoi kryeinspektori. Megjithëse ka pasur në shqyrtim raste të rënda me fshehje pasurie, raste të rënda të shkeljes kushtetutës dhe në konflikt e resi, deri më sot nuk ka marrë asnjë mas. Duke i rikthyer institucionit që ai drejton, kryeinspektori tha se nga marsi i këtij viti deri në tetor janë kontroluar 1400 zyrtar, 70 prej tyre janë kallëzuar në prokurori, ndërtohej dhe ambasador, ndërkohë 300 zyrtar janë xhobitur me një shumë e cila pritet të rritet. Maksimumi i gjobës është 1 milion lek, edhe për ne, po edhe për partnerët ndërkombëtar është e ulët. Kritikat ndaj KLD-s nuk i kurseu as ministri Nasip Naço, që sipas tij, këshilli mbyllte veshët sa i takon gjyqtarëve që kishin pasuri marramendese. Ky lart drejtësisë nuk pranoi kërkesën e ministrit të drejtësisë për shkarkimin nga detyrat të tre gjyqtarëve, ku pasuria e tyre pa justifikuar ishin mirë 10 dhe miliona euro. Do doja që marrëdhëniet e mia, po e marr në sistem gjyqësor, pak me këshillin e lart drejtësisë, me ish në kryetarin e këshillit lart drejtësisë, të ishin marrëdhënie konstruktive dhe marrëdhënie pune, jo marrëdhënie biznesi dhe pazari me njëri tjetrin. Ministri paralajmëroi se shumë shpejt pritet të shpallet konkursi për pallatin e drejtësisë, teksa komentoi dhe marrjen e detyrës nga paraardhësi i tij demokrat. Në pallatin e drejtësisë nuk më dha ky shqetësim nga paraardhësi im, i cili nuk më dorëzoi detyrën, por më la policin të dera, por sigurisht që pritet shumë shpejt që të shpallet konkursi për dizajnin e këtij pallati dhe të vazhdojmë me etapat e tjera që kërkon ndërtimi i këtij pallati. I pyetur nga deputetët, ministri tha se sa i takon pronave. Në gjykatën e Strasburgut, ndodhen 395 kërkesa, ku në 6 çështje qeveria shqiptare është palë tretë, ndërkohë ministria ka marrë masa të përkthejë vendimet e kësaj gjykate.